Dans ce livre, Marcel Pagnol raconte ses souvenirs d'enfance au début du XXe siècle. Il parle de ses vacances d'été dans un village en Provence et de sa rencontre avec Lily, un jeune chasseur qui va devenir son ami. Noctolibër, Marcel Pagnol, tregon kujtime të fëmijërisë së tij në fillim të shekullit të 20. Ai flet për pushimet e verës në një fshat në Provence dhe për takimin me Lilin, një gjuetar i ri që do të bëhet miku i tij. Po ti shikoni këtu, keni llojet e romaneve. Shikoni këtu, Roman de Cap et d'Épée, pra një roman që është me shpata. Dhe është pikërisht ky Le Petit Prince. Saga romantique, c'est Alexandre Dumas, Les Trois Mousquetaires. Roman de science-fiction, c'est Peggy Sue. Conte, Cosette. Et récit autobiographique, c'est La gloire de mon père.